Kjo voglushe më nuk do të ketë problem se ku do të flej gjatë ditës sa qëndron në qendrën e hapur për fëmijë dhe të rinë, Concordia Transit në Prizren. Pasi janë sjellur nga Suedia largët shtretër për të bërë gjumë të rehatshëm, falë zemërgjërsisë së bashkat dhetareve nëna nga Suedia. Koordinatori kësaj qendre, Bardhylmet Kamberi, thotë se kjo nuk është hera e parë që kjo qendër ndihmohet nga njerëz me zemër të bardhë, sikur se zonja Peri me shoqen nga Suedia. Këtu në qendër tek ne kemi ko pas kohë donacione që vijnë prej njerëzve human. Si që është rasti edhe i Perit, është një humaniste e cila jeton në Suedi konkretisht, momentalisht, edhe ajo së bashku me shoqërinë e saj. Gjatë gjithë kohës janë afër neve, janë afër fëmijëve këtu, të cilat kanë nevojat e ndryshme, qoftë për lojra, qoftë për rrobat e ndryshme, apo edhe në këtë rast i kemi edhe 2-3 këtu, ku ajo prej Suedisë së bashku me shoqërinë e saj, kanë sjellur me disa transport, si që është autobusi, edhe përveç saj edhe më heret ajo ka kontribuar në dhenin e disa donacione, në dhenin e disa robave që janë për fëmit me moshat të ndryshme, duke përfshirë edhe disa fëmit që i kemi konkretisht ose për moment në gjimnaz. Kësa e rave, ajo e ka sjellur prej Suedis 2-3 për fëmit të cilet prindit e tyre janë të divorcuar. Kësa herë, i kemi 2-3 ku ata gjatë kohës sa qëndrojnë këtu tek ne në qendër, gjatë kohës kur ata ka nevoj për gjumë, atëherë i kanë edhe 2-3 të cilët mund të mbulojnë edhe këtë nevoj këtyre fëmive. A i njofton mëtej se përveç këtyre shtretërve, të hënën na kanë arritur edhe veshëmbathje për moshat të ndryshme të antarëve të qendrës sonë, si dhe pajisjet e tjera për objektin ton nga të njëjtët persona, tha a i. Përveç këtu në shtretërve kemi edhe robat prej moshës kësaj rave. I ka sjellur robat prej moshës 1 ose 2 vjeç deri në moshën rreth 5 ose 6 vjeç që mbulojnë këtë kategori të fëmijëve. Përderisa më herët e thashë, i kanë sjellur robat për fëmijët që janë nga moshat e ndryshme, domethënë deri në fëmijët që janë ose të rinjt që janë në gjimnaz. Sa ka rëndësi kjo mbështetje? Po, për neve është një shenjë pozitive sepse ekziston njerëz human. Edhe në anën tjetër ka shumë rëndësi të madhe edhe ndikim tek fëmijët, sepse kur këto gjërat elementare ti kenë këta fëmijët apo prindit e tyre, atëherë gjithçka tjetër është më ndryshe, gjithçka tjetër është më lehtë. Përderisa ne i qëndrojmë afër këtyre fëmijëve, ne jemi shumë të lumtur kur edhe të tjerët, edhe njerëzit human, domethënë jashtë qendrës dhurojnë këto materiale edhe ata nga Suedia. Pikrisht nga Suedia. Kjo është një shenjë shumë pozitive që edhe njerëzit të cilët jetojnë jashtë, kryesisht gërbëqart, edhe ata kanë një zemër shumë human, edhe pse janë larg fizikisht, mirë po janë afër me zemër edhe me mendje, domethënë gjatë gjithë kohës mendojnë për neve, gjatë gjithë kohës komunikojnë me neve nëse ne kemi nevojë për diçka, edhe ata janë të gashëm me një herë të në mbulojnë kërkesat tone. Koordinatori Met Kamberi falenderon për këtë mbështetje të jetë rëndësishme bashkat dhëtare të nderuara, që po ndikon drejt për drejt edhe të këfëmijët tanë, tha a i në fund. Në këtë rast, ne jemi shumë falenderuës për Perin, e cila jeton në Suedi, mirë po gjatë gjithë kohës është me mendje këtu. Përveç saj, edhe shokët dhe shoqet e saj ku jetojnë qoftë në Kosovë ose në Suedi ose në vende tjera të Evropës Perëndimore, edhe ata janë gjithashtu këtu me neve. Ne jemi shumë falënderues për gjithë ata që kanë kontribuar në veçanti edhe për Perin e cila gjatë gjithë kohës bën apo jep mesazhet tek të gjithë të afërmit e saj, të gjithë shoqëria e saj, që të jenë sa më afër këtyre fëmijëve, këtyre njerëzve të cilët janë në nevojë, sidomos në kohrat e ndryshme, për shembull nëse e marrim këtë sezonin e dimrit tash. Ndryshe, zonja Perihane Skenderi, e cila jeton dhe vepron në Suedi, sa herë që vije në vendingjen e saj, merr pjesë në aktivitete të ndryshme me karakter human, por edhe ambiental në Prizren. Sikur se ishte edhe pastrimi i lumbardhit në Korrik të këtij viti, ku mori pjesë bashkë me vëllahun e saj, gjithashtu bashkëdhetar.